cu docienii! Përshëndetje më vlazrore! Mirnjohjen më pakufishme! Zonja dhe zotri, së pari, ne mërtuoj me lejoni, juroj me gjithë zemër, mirë se ardhje në Tiranë, shtetarve më të lartë të vendeve antare të Bashkimit Evropian, Parlamentit, Komisionit Evropian dhe vendeve fqinjë të Ballkanit Perëndimor. Për ne është një rast shumë i veçantë t'u shprehim atyre, qeverive kombe dhe vendeve të tyre, Parlamentit dhe Komisionit Evropian, mirënjohjen tonë me të pakufishme për ndihmën e gjithanshme, solidaritet e jashtëzakonshëm që i keni dhënë dhe u jepni shqiptarve dhe Shqipërisë në këto dekada. Prania e qeveritarëve më të lartë të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian është mbështetja më e madhe që vlerat evropiane në Shqipëri kanë marrë në tërë historinë tonë. Në këtë kontekst, ky samit është një mbështetje e madhe për gjithë shqiptarët që konsiderojnë integrimin e vendit në Bashkimin Evropian si të ardhmen më të mirë për vete dhe vendin e tyre. Ky samit është një mbështetje e madhe në veçanti për Partinë Demokratike, forcën politike që në betej për vlerat evropiane, revolucion demokratik të vitit 90, me moton e duam Shqipërinë si Europa, përmbysi diktaturën komuniste, hodhi themel të rendit të ri demokratik dhe ekonomis tregut, antrasoj Shqipërinë në Këshillin e Evropës, në NATO, firmosi marrëveshje stabilizim asocimit, mori rekomandim në statusit vendit kandidat. Tre dekada më parë, ne shqiptarët nisëm rrugën e demokracisë dhe ekonomisë tregut si kombi i tretë më i varfër i planetit, me vetëm 204 dollar për frym. Sot nga ajo kohë, të ardhurat janë rritur nominalisht së paku 25 herë. Bujaria e kombeve dhe vendeve tuaja ka qenë një rëndësie thelbësore në këtë arritje. Ndaj dhe ne umbetemi borxhli për jetë, ju taks paguësve tuaj për ndihmën e çmuar. Zoti i bekoft kombet dhe vendet tuaja. Të nderuar miq, të gjithë shqiptar, të gjithë ne sa jemi këtu, shqiptarët kudo që janë, jemi shumë mirënjohës me nderin e madh që u bë Shqipërisë sot këtu, duke zgjedhur Tiranën për këtë samit. Por njëkohësisht, ne jemi fatkeq për faktin se sot ne përfaqësohemi në këtë samit me njeriu i cili në të gjitha kodet e botës duhet të ishte sot para drejtësisë dhe jo aty i ulur me ju. Ne ndjehemi fatkeq. Ne ndjehemi fatkeq sepse pushteti i tij që na përfaqëson, i atij që na përfaqëson, qëndron mbi krimin elektoral, votën e vjedhur të qytetarëve shqiptar, qëndron mbi drogën, korrupsionin dhe të zezat të tjera ndaj këtij kombi. Zonja dhe zotri, sot është dita që Europa dhe bota ka mundësi të njihen me të vërtetat e Shqipërisë. Ky samit është një mundësi e ardhë që shqiptarve t'ju dëgjohet zëri. Ndaj dhe ne, si që kërkon tradita jonë, miqve, gjithnjë do ju themi të vërtetën. Në këtë rast pohojmë se ne nuk jemi këtu në një manifestim festiv, siç do të dëshonim të ishim, por ne jemi këtu në një protest me qëllimin më madhor që sot të jehoj para liderve, medjave, opinionit publik të vendeve europiane edhe zëri i popullit opozitar shqiptar. Ne jemi këtu në këtë protest gjithashtu sepse nuk mund të pranonim që ky samit historik për kombin ton të konsiderohej
siç po e paraqet për programin e ti Koprlalike Edi Rama, si një mbështetje për atë dhe qeverinë e ti, ndër më të korrupturat në planet, dhe të përdori për i ti si një akt deprimues, shtypës, shpresëndrydhës për popullin opozitar. Zonja dhe zotri, Shqipëria sot është në rrezik ekzistencial. Para disa muajsh, opozita shqiptare doli në fush betejë me një sloganin Shqipëria në rrezik. Javët e para ky slogan ngriti disa pyetje. Nga çfarë jemi në rrezik? Nuk kemi ndonjë pushtues të huaj, a ndonjë vend që kërston Shqipërinë me luftë. Vetëm pasi u sollën në vëmendje rreziku që i ka nosë i Shqipërisë, numrat, faktet, seria rekordeve të zeza, skandalet tronditëse, filluan të bëjnë sens, filluan të flasin, të marrin kuptim në tyre. Po le të shojmë pak me pansi, a janë vërtet Shqipëria dhe kombi shqiptar rrezik ekzistencial? Dhe në rast se janë, cila është fuqia e cila rrezikon ekzistencën e një kombi që u ka rezistuar të gjitha kohrave, pushtimeve dhe mënyrave të tyre? Të nderuar miq, ata që i vjedhin një popull i votën, i vjedhin të ardhmen, më shumë se kushdo tjetër, këtë e dim ne shqiptarët. Në të shkuarën tonë, në diktaturën më orwelliane të Europës, ne të gjithë votonin në çdo 4 vjet, një lloj siç votonin çdo 4 vjet qytetarët e kombëve tuaja të lira. Por dallimi midis nesh dhe njerëzve të lirë ishte dallimi midis natës dhe ditës. Vota e njerëzve të lirë hidhej e gjallë në kutitë e votimit. Ajo prodhonte shtet ligjor, të drejta liri njerëzore për qytetarët, ndarje dhe balans të pushteteve, treg të lirë, prosperitet, prodhon të tartme për ta. Kurse të këne, votimi ynë në diktaturë ishte thjesht funeral. Ishte thjesht funerali i votës tonë, basi nga friga terrori dhe patronazhistë dhe policisë sekrete, vota jonë kishte vdekur para se ta hidhnim në kutitë e votimit. Ajo prodhonte vetëm dhunë, shtypje, varfëri e mbi të gjitha, shkatronte dhillë të tartme në një kombi të tërë. Pas dekadash, në sistemin e votës së vdekur, në vitin 1991, ne përmbysëm atë, por dolem prej tij si një popull i uritur, pothuaj fantazm, dhe u derdhëm në detra si boat people me egzoda biblike, kjo vetëm e vetëm për të shpëtuar tiranisë së mjerimit që trashëguam nga diktatura. Sot, pas 31 vitesh, për herë të dytë, pikrisht në prag të këtij samiti, ne paraqitemi përsëri para Evropës dhe botës si boat people. Por shkaku sot nuk është më i 31 viteve më parë, nuk është tirania e mjerimit. Megjithë këtë, shkaku përsëri është i lidhur si atëherë, më shumë se me çdo gjë tjetër, me votën e vdekur, votën e vjedhur nga Edi Rama. Sipas dokumentave të OSBO, dirit Edi Rama ka shëndruar shtetin në Shqipëri në makineri elektorale. Ai një lloj si diktatur ka vendosur sistemin e patronazhistëve, armata e cilëve përbëhet nga 9000 punojës të administratës publike, oficerë të policisë, ushtrisë, oficerë të shërbimit shret, që bëjnë gjahun e votës ditën dhe natën tek qytetarët shqiptarë. Europa dhe bota ndigjurën se si pak muaj më parë hakerat e ajotullave hakeruan sistemin e dhënave personale dhe private të qytetarëve tanë nga databezi i qeverisë shqiptare. Dhe ky ishte një agresion i vërtet digital. Por të dashur miq, hakerat e ajotullave
vetëm përsëritën akt një shëmtur të hakerëve të kryetarit të Partisë Socialiste kryeministër, i cili tre vite më parë hakeroi nga databezi i qeverisë të dhënat personale dhe private të qytetarëve dhe i vuri ato në dispozicion armatosi me to patronazhistët famëzi për të ushtruar terror për votën mbi zgjedhjet shqiptare. E vërteta është se Transparency International denoi këtë akt, por Edi Rama edhe dy ditë më parë, para këtij samiti, mburri Rau Gjoksin për patronazhistët e ti famëzi. Përveç këtyre, në Shqipëri për të varë votën pa hyrë në kuti, narkoqeveria përdor dhjetra dhe qindra milion euro dhe organizatat fuqishme kriminale për blerën e saj. Në këtë vend, të varfër, vota blihet edhe me 500 narko euro. Këtu narko eurot përdoren për çdo krim, për fshia të që kishin planifikuar për ditën e sotme. Mbi këtë bazë në Shqipëri, këto vit të fundit, është vendosur sundimi një partiak, monizmi plot, njeriu që sot përfaqëson Shqipëri në këtë samit, kontrolon të gjitha pushtetet, madje sot ai ka 10% pushtet më shumë se sa që kishte në vitin 1991 diktatori fundit komunist. Për të gjitha këto, si pas raportit fundit të World Justice Project, Shqipëria për treguese e zbatimit ligjit, pra për treguese e respektit të drejtave të qytetarëve të saj, rënditet 53 vende ndër Republikën e Kosovës, por ajo rënditet dashur miq edhe 4 vende ndër Republikën Socialiste të Vietnamit komunist. Ndaj dhe sot nga ky shesh, le të zotohemi ne, përse pa votën e lirë, nuk ka dhe nuk do ketë stabilitet në Shqipëri. Luftoj ju të brorasim poshtë stabilokracia mbi votë e vjedhur, rrëft demokracia dhe votë e lirë. Zonja dhe zotri, në përpjekje të Edi Ramës për në poshtur lirinë e mendimit, ai ka shënuar ndër rekordet më të zeza në Europë dhe në botë. Ai ka sulmuar brutalisht media dhe linçuar gazetarë me fjalor ordineri. Ka mbyllur me dhunë televizione, vetëm dy ditë më parë ai hodhi në erë me tritol resortit turistik të pronarit të një grupi mediatik. Vetëm sa ai nuk pranoi kontrolin qeveritar të medjave të tij. Organizata ndërkombëtare të lirisë së medjave kanë denancuar në mënyrë të përsëritur brutalitetin e tij dhe dhunimin e gazetarëve. Unë u them udhëheqësve politikë të Europës se ai është absolutisht i padej të qëndrojë sot në atë samit. Përveç këtyre, rikujtoj këtu se alergjia ndaj fjalës së lirë dhe mendimit ndryshe është trashëgimi biologjik e Edi Ramës. Baba i tij do firmoste si gjelat në gusht të vitit 1988 varjen litar të poetit Hafzinela për vargjit e tij. Edi Rama kur nuk kërkoj falje për aktin prej gjelatit të babait ti. Të dashur miq, Shqipëria është në rrezik të vërtet ekzistencial. Këto kohë të gjithë ju jeni dëshmitar se si shqiptarët pas 31 vitesh u çfaqen kanale La Manshit si Boat People. Ata këtë vit në këtë udhtim të rrezikshëm të i kaluan sirian, afgan dhe kryeministri i Shqipërisë për këtë fajsoj qeverinë e Britanisë madhe. Por drama që ju e pat në La Manche është thjesht maja e icebergut të shpopullimit të Shqipërisë këto 8 vite.
si pas Eurostat, në vitet 2014-21, vetëm në vend të bashkimit Europian emigruan 744.000 shqiptar, apo 27% e popullsisë u larguan në 7 vite. Nga këta, mbi 500.000 të ri dhe fëmijë. Këto shifra, as luftrat nuk i sjellin. Këtë shpopullim, s'ka pandemi që i provokon. Cila është e vërteta? Çfarë po ndodh në Shqipëri? Merri vetë me mend. Çfarë do thot kur shkollat mbyllen se nuk kanë më nxënës? Çfarë do thot kur bizneset ulin qepenat? Jo se nuk kanë xhiro, por zgjejnë dot punëtor, sepse punëtorët janë larguar. Unë sot, për si përmarë si shqiptar, punëtorët më të preferuar, më të sigur, janë ata zotri, janë ata të nëruar zotri, që kanë marë një ekspulso nga vendet tuaja, sepse ata të pakten për 3 vite nuk mund të largohen nga Shqipëria. Çfarë do thotë, kur për para këtyre fenomenve, ke përballë një kryeministër mafioz, që arroganca është vetëm e përgjigje që ka për dhënë për situatën e krijuar. Çfarë do thotë? Pra, kur për 7 vite largohen 27% e popullsisë, kombit po ikën, po i vjedhin të ardhmen e tij. Unë, pas se drejtoja një parti politike që shembi sistemin komunist, kam qenë mjek. Por nuk është e nevojshme të jesh mjek, të kuptosh se këto shifra flasin për një trup në vdekje sipër. Kombi ynë po shpërbëhet. E vërteta është sot se shqiptarve po bëhet, si të thuash, spastrim etnik në proporcionet të një genocidi të vërtet. Shqipëria është në rrezikun më të madh ekzistencial në tërë historinë e saj. Ne do ta shpëtojmë atë. Kam lexuar këto ditë dokumentet e konvencës për prandalimin dhe dënimin e krimit të genocidit të miratuar nga organizata e Kombeve të Bashkuara. Në faqen e parë të këtij dokumenti shkruhet se ka 5 akte që cilësohen genocid. Në aktin numër 3 thuhet: genocid quhet kur qëllimisht një grup i vendosin kushte jetësore të kalkuluara për të sjellë shkatrimin e pjesëshëm ose plot të një populli. A nuk tregojnë te histori shifrat që unë fola më sipër? A nuk është vjedhja deri në gjak që po i bëhet shqiptarve sot një dëbim nga trojet e tyre? Shpopullimi, vjedhja votës, vrasja shpresës, vjedhja fondeve buxhetore, pasurive publike, shtrimi këtyre të fundit në një mallkim për qytetarë shqiptar, një lloj si regjime të egra koloniale, shartimi shtetit me krimin, të gjitha këto janë vendosja kushte jetësore të kalkuluara për të sjellë shkatrimin e pjesëshëm ose të plot të një populli. Unë kam qenë kryeministri i Shqipërisë dhe ju garantoj se kjo kur nuk mund të ndodhë pa një platformë të qartë, kushtesh të kalkuluara. Jo, kur nuk mund të ndodhë. As në skenar lufte, nuk ndodhë kjo. Lufta e dytë botërore ka patur humbje të jashtëzakonshme. Humbjet më të mëdha në përqindje të popullsisë i vuajti Polonia mike, 20% të saj. U a them unë, shteti shqiptar ka gjithçka për të ushqyer, për të prosperuar qytetarët e vet, por problemi qëndron se ata vijnë ditën e natën nga pushtetarët e tyre. Për të gjitha këto, mesazhi im për Bashkimin Evropian është ky. Lider që gjendën sot në Shqipëri i falënderoj. Raportet e tyre kanë bërë një punë të çmuar për të ekspozuar pasojat e monizmit të dirams. Por partnerëve tarë u them, për një kohë të gjatë, Edi Rama u ashet samitet dhe konferencat si kjo e sot me, si mbështetje ndaj tij.
për vetëvjedhje së votës, drogës dhe krimit, sot a imbajnë pushtet me mashtrimin se kam shtetje nërkomtare. Unë personalisht nuk e besoj. Sot nuk ka një lider që i quen vetin Europian, që të mbështes arkitektin, esh popullimit, që të mbështes kryeministrat e lidhur me krimin dhe mafjen, që të mbështes kryeministin që po kryen një genocid të vërtet në kombin e tij. Zonja dhe zotri, zonja dhe zotri, në Shqipërinë të vërtet në pushtet është mafja, sepse qeveria është fund e krye e lidhur me krimin, drogën e fakturë në përgjimet fund të shumëta. Në këto vite u ndërtuar Shqipërinë në kushteti i parë dhe i vetëm në Europë, por ju kujtoj sot se tre ministrat e brendshëm të këtyre 9 viteve janë të lidhur me klanet e drogës. Njeri prej tyre u dërguar dhe në shpinë e bardhë, kurse tjetri po merret me sigurinë e samitit në Mosqovsi në samit brenda. Antimafia italiane në ndihmoi, por ne kemi ndihmë. Për gjitha kemi nevojë për ndihmën e agjensive tuaja, që këta kriminel ministra të marrin vendin që u takon. Zonja dhe zotri, Shqipëria në të gjitha vlerësimit e institucioneve të besimit të mirë, raportet të qeverisë perëndimore, vlerësohet si vendi më i korruptuar në Europë. E vërteta është se Edi Rama, qeveria e tij dhe nomenklatura e partisë së tij janë më të korruptuarit në Europë, kurse shqiptarët e thjeshtë që janë në këtë shesh dhe në shtëpitë e tyre janë viktimat më të dhimbshme të vjedhjes dhe korrupsionit në kontinent. Në Shqipëri, punët publike, rrugë, shkollat ndërtohen me një çmim 8 herë më të lartë se sa në vendet tuaja. Ushqimet kushtojnë. ...10% më shtrejtë se në vendet tuaja. Nafta kushton një lloj si zyri, por rrogat e shqiptarëve janë 6-8 herë më të ulta se ato të qytetarëve tuaj. Po kështu, nga hetimi parlamentari me aferës së djegësve, janë vërtetuar vjedhje deri në $100 milionë me firmën e Edi Ramës, si si përmarrje e tij e përbashkët me ministrat e tij. Këto javë, një super skandal i ri ka shpërthyer në Shqipëri. Qeveria është angazhuar në një projekt grabitje nofta të përmasave më të mëdha që Europa ka njohur. Edi Rama me Arabin Arabar po krijon parajsën e tij, ndaj dhe ati duhet tani të mbledh nga Europa dhe bota parat e krimit dhe të investojë në portin e Durrësit. Zonja dhe zotri, të nderuar gazetar të medjave tuaja, korrupsioni shqiptar është sa kombëtar, aq dhe ndërkombëtar. Edi Rama dhe qeveria e tij përdor të gjitha format e korrupsionit, politik, monetar, erotik, për të blerë mbështetje kundërshtarëve të tij, kundër popullit opozitar. Ai është kryeministri i vetëm që përdor me sukses korrupsionin për lobim ndërkombëtar për të ndëshkuar ata që luftojnë korrupsionin në Shqipëri, vjedhjet dhe abuzimit. Ai përdor krimin organizuar për ndëshkimin e atyre që çdo ditë denoncojnë lidhjet e tij dhe të qeverisë së tij, vrasjet, rrëmbimet, trafiqet. Në Shqipëri, në të katër anët e saj thonë se po takove Ramën kontrollon xhepat, se ai të ka lanë diçka në xhep ose të ka marrë. Kështu, ai si që blen votat, blen deputet, blen politikan, blen pronar medjash, madje gjerë dhe drejtuos të opozicë, por jo me pak i rrezikshëm agresiv,
është ai rrafshi ndërkombëtar. Me emisarët e tij të korrupsionit shpërndan bonuse çdo ditë, blen deklarata të zyrtar, deputet, ambasador të vendeve të lira, kundër kundërshtarëve të tij politik, vetëm e vetëm për të çimentuar monizmin e tij të bazuar mbi vjedhjen, krimin dhe korrupsionin. Mediave europiane dhe atyre amerikane u bëj thirrje. T'investigoni këtë që po ndodh në Shqipëri. Investigoni Edi Rama. Një koleg i juaj gjerman i gazetës Bild me investigimin e tij gjeti në regjistrime me zë original se ai vet, deputet, ministrat e tij, drejtor policie vepronin si një grup i strukturuar mafioz. Ju garantoj se ju do të gjeni një vërtet që do të ndizë botën. Rjeti mafioz nga përfaqësues të karteli Sinaloa të Meksikës, ata të Draghetës, janë të filmuar tek hynë dhe dalin në zyrën e tij dhe janë një rrezik i madh, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe më gjerë. Ai ka futur në rjetin e tij zyrtar parlamentar të vendeve të huaja, por dhe ambasador të shteteve të mëdha. Sot në Shqipëri ka ambasador që në shkelje të plot, të konventës së Vjenës dhe doktrinës së Monroes, sillet si guvernatore, dhe bën gjithçka për dëmtuar për llogaritë të qeverisë opozitë të vendit, për t'i emëruar asaj kryetarin e saj, duke akuzuar pas një fakt prova apo dokument, lideri zgjedhur me votë të lirë. Ndërkohë, ulet krah për krah përqafohet me armikun e votës lirë të shqiptarve, të akuzuarin kryesor për vjedhjen e shekullit atë të inspiratorëve. Opozita shqiptare përballet sot me lobimin korruptiv të protektorit Edi Ramës, lobistit numër 1 dhe krye korruptorit të planetit George Soros. Por ne qëndrojmë dhe do qëndrojmë pamposhtur. Në mbrojtje të vlerave që besojmë dhe do fitojmë. Mafia shqiptare dhe ajo ndërkombëtare kur nuk do të amposht. Prandaj jam këtu për të ftuar mediat investigative europiane dhe amerikane. Tetoj se jo vetëm që do zbardh një krim të dej për Pulitzer Prize, por do ndihmoni një popull që po vuren sot çdo ditë ekzistencën e tij. Qytetarëve europian ju bëj thirrje. Ju sot i njihni shqiptar si popull e gomoneve. Ju kanë thënë se varfria ka shkaktuar eksodin e tyre masiv. E vërteta qëndron se nuk është varfria shkaku i këtij eksodi, por është vjedhja që u po bëhet atyre nga kryeministri me i korruptuari i Evropës. Qytetarët europian nëse ndihmojnë popullin shqiptar. Qytetarët europian nëse ndihmojnë popullin shqiptar, jo vetëm që ndihmojnë një popull të lashtë të kontinentit, i cili ndonjëherë edhe ka kontribuar në mbrojtjen e perëndimit, por ata parandalojnë një të keqe të madhe edhe për qenjen e tyre. Shqipëria e Edi Ramës eksporton drejt tyre më shumë se çdo gjë tjetër, krim, drogë, refugjat, drogë dhe krim. Vllai Edi Ramës, Olsi Rama, është mbroja politike e ortakut të tij, këshilltarit të ministrës jashtme Xhaçka, përgjegjës për vjedhjet me call center me skema Bitcoin të 2.3 miliard eurove këto muajt e fundit nga aparate qytetarëve spanjoll, gjerman dhe të vendeve tjera. Shqipëria ka nevojë për mbështetjen tuaj në këtë betejë epike me krimin, mafien e qeveritarëve shqiptar. Zero tolerancë ndaj krimit dhe drogës do të jetë motoja dhe zotimi ynë për shqiptarët dhe partnerët tanë. Zonja dhe zotri, për Partinë Demokratike ardhmja e Shqipërisë është vetëm Europa.
Edirama po të ndonë të shtërmboj këtë trajektore, por kur nuk do t'ja dalë, Partia Demokratike nuk do lejoj kur këtë. Samiti Bashkimit Europian dhe Vendeve të Ballkanit Perëndimor është përgjigja më e fuqishme që ky bashkim i dërgon diktatorit rus Vladimir Putin, ekspansionizmit gjenetik rus, ambicieve të tij lumzisë në rajonin ton. Por ky samit është një përgjigje qartë në rrymë të sheta apo të hapura ndaj neo-otomanizmit të presidentit Erdogan në rajonin ton. Ky samit në Tiranë konsakron sot edhe një herë procesin e Berlinit, të cilin ne mbështesim fuqimisht. Partia Demokratike, mbështet fuqimisht si një projekt pazëvendësueshëm në rrugën e integrimit të Shqipërisë në rajonin në Bashkimin Evropian. Samiti gjithashtu ndryn në arkivat e zezat historisë aleancën trilaterale Beograd-Shkup-Tiranë, në kuadrin e projektit serborus të Ballkanit hapur. Partia Demokratike nuk është kundër bashkëpunimit me fqinjtë e saj rajon, por ky projekt me protagonist kryesor Aleksandr Vučić dhe Edi Rama, me mbështetës të thekur Sergej Lavrov, por dhe Aleksis Soros, synon vendosin hegemonisë serbe dhe influencë ruse nga dishullin ton dhe sjell përçarje dhe konfliktualitet, synon izolimin, e pse jo, më vonë, ndarjen e Kosovës midis këtyre aventurierve. Kështu që sot me këtë samit, merr një goditje fatale projekti Ballkanit hapur. Zonja dhe zotri, duke përshtetur se sankcionet e Bashkimit Evropian dhe NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara ndaj Rusisë, ne dënojmë kundërshtimin që u bën këtyre sankcioneve Aleksandr Vučić, si dhe mbrojtjen që Edi Rama i bën nga samitin samit padronit ti Vučić për qëndrimin që ky i fundit mban ndaj sankcioneve të Bashkimit Evropian dhe NATO-s ndaj Rusisë. Në këtë mbrojtje Edi Rama mbron de facto interesat ruse në rajon, Serbinë si Rusi e vogël në Ballkan. Partia Demokratike ka kundërshtuar që në fillim Ballkani e hapur dhe kur ajo nuk do ta pranojë atë. Për Partinë Demokratike, për mbarë shqiptar, dielli lind nga Perëndimi, Zoti e bekoft kombin shqiptar, Shqipërinë dhe flamurin ton kombëtar. Zoti u bekoft ju, popull opozitar. Së fundi, leti themi policis, liroje fatkeqin, liroje, sepse aja është një miran që ka shitur vetën, autor të vërë dhe përpichen sot tja u themun ju ta lidhin me qenë se ky është një samit e vërteta e pamohueshme, lider të krishterë, ta lidhin me pista që çojnë nga Turqia apo ndonjë vend tjetër. S'ka asgjë të përbashkët, ju themun. Absolutisht. Ka vetëm një autor, ky është Edi Rama. Ka vetëm një arkitekt, ky është Edi Rama. Ka vetëm një pjeks, ky është Ky është ministri i familjes Çuçi. Atë lirojeni dhe mos shpërndani dokra dhe pralla se autori vërtet është i ulur në samit si krye kriminal i Ballkanit.